Se le îndoiet mene Sofia. Përshëndesim, mirëmëngjesi Sofia. Mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi për krejt shikuesit që tashmë janë duke u shoqëruar me ne. Jam në sheshin e Prishtinës, kështu e ullur për shkak të aktivitetit për të cilin do të informohemi. Aktivitetit titullohet Debatën Shilte. E për krejt informacionet e këti debati dhe këti aktivitetin e përgjithsi do të na jep Verona Përçuku, e cila është menaxhere programeve në qendrën për hulumtime psikosociale dhe mjekësore. Fillimisht mirëmëngjesi dhe faleminderit që je bashkë me ne. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Po filloj me njëherë të aktivitetit që veshë e përmendet, i titulluar debat në shilte, i titulluar në këtë fund pikrish për idejnë që mundohet me përqu, që është ideja realizimit të debateve në forma jo shumë konvencionale, cilat në fakt kanë qenë konvencionale në një kohë caktune në kulturën tonë shqiptare, ku në shilte njerëzit janë ngrëmbullu dhe kanë realizu diskutime për tema ndryshme, e jemi mundu me përqu të njëjtën format debatimit, po vetëm me një fokus shkencor, ku mundohemi që informata shkencore mi komuniku në format më të përshtatshme dhe në ashtu më të përqyeshme dhe të pranueshme për audiencën përgjithësi. Debatën Shilte për herë të parë është mbajtur në vitin 2017 dhe për çdo vit ka pas edicione ndryshme në kuadër të cilëve pothuajse për çdo edicion ka arrit numri prej 2000 deri në 3000 persona që kanë ardhur në këto debate dhe kanë dëgju prezantues dhe gjëra që ata i kanë prezantuar në këto debate. Edhe përgjatë tërë këtyre viteve, qëllimin e ka pas ato që e ka dhe sot, po zakonisht me musafir ndryshme dhe me tema prej më ndryshmeve, ku fokusi pavarësisht që ka lindë për me realizu debate në fushën e psikologjisë, ka kalu në të gjitha fushat me interes shoqëror në vend. Si janë reagimet realisht të qytetarëve të cilët integrohen në këtë aktivitet dhe të cilët shprehin ndoshta edhe përjetimet të tyre personale sa i përket jetës së tyre në çështjet e caktuara? Exact. Kjo forme debatit ja u jep njerëzve një lloj sigurie për shkak të mënyrës që realizohet, më rrëfyë edhe për përjetimet e tyre personale në mënyrë që më marr një perspektivë edhe prej folsit që është zakonisht janë ekspert ose profesionistë të fushave për cilat vinë me debatu, kështu që edhe inputi ose feedbacku që ata e marrin prej folsit është zakonisht një feedback profesional. Po në anën tjetër është edhe një formë debatimi ndërmjet audiencës, ku personat përra në audiencë me një anën tjetër në komunikojnë për përvojat e tyne që jo domosdoshmërisht është nevojshme ndoshta ndërhyrja për profesionistët ose ekspertët në këto debate. Kjo aktivitet do realisht do të mbahet sot prej orës 17:00. Na tregon më shumë se si do të jetë i qasshëm për të gjithë ata shikues që tashmë janë duke na ndjek dhe janë duke u informuar për këtë aktivitet, i cili ndoshta edhe shikuesi duan të jenë pjesë dhe të ndajnë përjetimet e tyre nga jeta e tyre. Patjetër, sot e kemi debatin e parë për këtë edicion, i cili titullohet Përvojat unike në dhomën e psikoterapisë dhe realizohet me profesor Fyti Mukën, i cili do të mundohet të afrojë perspektivën e tij personale nga ana e psikoterapistit në raport me përvojat e tij unike personale në dhomën e psikoterapisë, që po vjen për herë të parë në këtë format, edhe njerëzit gjithë ata që duan me pak këtë debat prej afër dhe duan parashtru pyetjet e tyre për folsin e ftuar mundër martë prej orës 5, përkatësisht orës 17, në amfiteatrin e bibliotekës universitare, ku hyrja është pa pagesë dhe debati ka me zhatë atë sa audienca është të përshtashme me zhatë në raport me pyetjet edhe gjëra që ata dëshirojnë të debatojnë rreth temës që prezantohet. Por nga ana e shoqërore, nga ana e rinisë tonë në Kosovë, tregom sa janë ata të interesuar për aktivitetet e tila dhe sa i kushtojnë ata rëndësi anës psikologjike të tyre dhe tregimit të rëfimeve të përjetimeve të tyre dhe marrjes këshillave nga njëherë dhe nga profesionistët për aspektet të tyre apo dëmtimet të tyre, po thonë. Një pyetje shumë e vend, për shkak se në një shoqëri si ajo jona, stigma në raport me rëfimin për përvojat tona personale në aspektin psikologjik, përkatësisht në aspektin shëndetit mendor është shumë e lartë, ku kjo stigmë pengon edhe me fol për këto përvoja. Edhe pikrisht këto aktivitete realizohen me këtë qëllim që me thy këtë lloj barierë në raport me rrëfime personale, edhe marrin rendimës në rastet nevojës, po gjithsesi interesi nuk është në niveli që personalisht një qytetari që nuk jeton në Prishtinë kisha pas shef me pa, për shkak se kemi shumë qytetarë që gjenden brenda Prishtinës edhe vijnë aktivitetet tona, po për shkak të kapaciteteve të limituara për realizim të aktiviteteve në qendra tjera në Kosovë, mundem me thonë që impakti është ende i vogël në raport me ato që duhet me pas, për shkak se secili qytet i shkon mirë me pas hapësira
ku ata mundur mu drejtu dhe mu rëfi për to përvoja. Kështu që po besoj që me kalimin e kohës dhe banë qilë të ka me kalu dhe në soa zë banë dhaja, edhe jo përshkës që aktivitet, po gjitha aktivitetet në shoqëri që realizohen, të decentralizohen, të realizohen dhe në vendet tjera. Me shumë dëshirë ne kishim da dhe me shumë përjetime tona atë kështë në debatën Shilte, me që është vërtet një formë unike, po edhe përshtatshme për me i tregu krejt ato përjetime tona. Unë po të falenderoj shumë edhe njëherë për krejt informacionet sa i përket debatën Shilte, aktivitetit cili do të mbahet sot nga ora 17 në objektin e bibliotekës. Ne të falenderojmë shumë edhe njëherë dhe i ftojmë po ashtu të gjithë shikuesit që të jenë pjesë e këtij aktiviteti dhe të ndajnë përjetimet e tyre personale. Faleminderit edhe njëherë. Atëherë studio nga kjo bisedë